Punimet e nisura për ndërtimin e një hidrocentrali dhe fabrike ujit në thirrë të Mirëditës kanë ngritur në protest banorët e dy fshatrave në këtë zonë. Të rinë e të moshuar u mblodhën para kantierit të ndërtimit, duke kundërshtuar zbatimin e këtij projekti që sipas tyre shkatërron burimet natyrore dhe ekosistemin. Banorët thonë se të gjitha procedurat për lejen e ndërtimit janë kryer në mënyrë të fshehtë pa u konsultuar me komunitetin. Jam lidhur këtu për të denoncuar para medjeve një veprim të palishëm dhe kriminal të një kompanie private e cila po i shfrytëzon burimet e ujit të fshatit ton për ndërtimin e hidrocentralit të fabrikës së ujit kundër vullnetit të popullatës. Në qoftë se nuk do ketë reagim nga shteti, ne si banor do marrim masat të mëtejshme deri në bllokimin e rrugës së Kombit. Me shit bjeshk, me sa ujna, ne kemi ardhë, kemi bërë, jam bërë 80 vjeçë. Kryeministri në qoftë se ka firmës, nuk na ka borxhaj. Por mas kësaj proteste njërzore, paqësore për interesat e këtij fshati, ti komuniteti, du të anulloje urgjensisht punimet e kësaj vepre të zezë, mafioze. Me në hikë në ki ujë, le në gjini ven ka të hikim. Në nuk kemi eshtet më shpëjimit, është 500 vjetratet e gjishtu. Na me shatë ujë e me shitë malë kemi jetëve. Se në na nuk imi të matë leshojtë mi të bajrakut, hishku shumë në na në nëzite. Kemi nëjtë pri molit, kemi nëjtë pri stonit, kemi nëjtë pri të uks. Tashme na marë në ujtë, na mori në shpirti. Në fshatrat Thirrë dhe Sang janë të regjistruar 611 banor, por sipas dokumentacionit të paraqitur nga firma, pretendohet se aty jetojnë vetëm 19 banor, madje edhe firmat e disa veprimeve të tyre janë falsifikuar. Banorët akuzojnë kryebashkiakun e Mirëditës Ndres Dedaj dhe zyrtarë të tjerë lokal dhe qendror si të përfshirë në këtë palishmëri. Ky fshat ka rreth 220 familje, banor dhe ish banor, të cilët kanë pronën e tyre, janë mbi 100 hektarë. Tokë të vendosur në këtë fshat, kompania private ka falsifikuar ose ka paraqitur në dokumentin ligjor për të marrë lejet përkatësisht që ky fshat banohet vetëm nga shumë pak banorë, kryesisht nga mosha tretë, dhe ka marrë rreth 19 firma në dokumentin ligjor të falsifikuar, ku faktikisht në këtë fshat janë në vitin 2017 kur janë marrë këto firma, në këtë fshat janë të regjistruar vetëm qendrat e votimit rreth 290 banorë. Dhe në fshatin Sang janë 392 banor vetëm votues, total 611 banor vetëm votues. Kam pa listën aty, i thash, "Kjo është emri jam prej këtë marku jam unë." Jo ta sketi. I thash, "Unë s'jam pyet tosh, tu ka firmos dikush për mua." Përgjësia fillon ke kryetari i bashkisë Ndres Deda. Ni, i pari, administratori Kolin Marku. Punonjësit e pijores që përfaqësohen dy, përfaqë mirë kimi nga Thirrë na. Ja dokumenti dëgjesa e popullit e banorëve të Thirrës, çfarë është bë. Tu janë 19 firma. 5 nga këto janë falsifikuar, nga këto me dverdha. Njëri nga këta është me aftësitë kufizuara, që nuk din as shkruaj as lexoj. Banorët e fshatrave Thirrë dhe Sang në Mirëditë kanë bërë prezant shqetësimin e tyre tek institucionet vendore dhe qendrore, por pa gjetur asnjë zgjidhje. Gjithashtu ata kanë depozituar një kallëzim penal në prokurorinë e Lezhës dhe në lidhje me rastin kanë nisur menjëherë hetimet.